Një grup i pavarur ekspertësh serb kanë përgatitur një pak stabiliteti për Jugoslavinë, si pas të cilit presidenti Slobodan Miloševiç duhet të japë dërheqen. Pas taj duhet të kriot një qeveri ekspertësh të cilit do të kontrollojnë situatën ekonomike dhe do të qënë vendin drezjedeve të lira demokratike, por pavres marri në këto zjedet të dy partive më të mëdhaja opozitare aktuale. është fjala për partinë e Drashkovicit dhe Sheshelit të cilit kam përgjithsin e tyre në bisituat Endërsa në nishë, qyteti i dytë pas Beogradit për nga matësia kanë filluar indërtimet pas fushatës e bombardimeve, në Kosovë ditë pas dite hapen vare të rinjë. Si që bëjnë të ditur burimet në Grahin, ndje zhvilluar funerali i 26 viktimave të gjetura se fundi për jetues vendërkomtar. Lista e krimeve të luftës të kryurë nga regjimi Beogradit zjatët, nërko që kërkimet për gjetin e kufomave të tjera në tokën Kosovare vazhdojnë.